Cilët janë poseduesit e elefantit në surën El Fil? Surat El Fil tregon për ngjarjen e pushtimit të Qabes nga ushtria e Ebrahas. Ebraha ishte një krishteri i cili jetonte në Jemen, cili kishte pranuar krishterimin vonë. Dhe zakonisht njerëzit arabët, kur vinte një kohë e vitit, thoshin të shkojmë në Qabe, e mershin me vete deve, dejle, lopë, e mershin gjithçka për t'i bërë kurban në Qabe. E këti, i hyni, si më thonë, e kapi zilia, smira, dhe tha nësa arabët tha e kanë një shpi, kaq të shenjë, e mardhërojnë kaq shumë, para se vinte islami, këj muhabet, tha unë do të ndërtoj një shtëpi kështu të shenjtë si puna e saj, dhe ndërtoj një shtëpi të shenjtë dhe quajti Dhul Kulejs. Dhe i fton të njerëzit që të vinin të për të bërë tawaf dhe për të bërë kurbanë dhe sakrifica. Normalisht kjo nuk gjeti pranim të njerëzit, jo vetëm që nuk gjeti pranim të njerëzit, po arabt shkun 2-3 herë atje dhe bën disa vepra të shëmtuara. E këthin në hamam publik. A i zemrohet dhe i drohet, dhe thot do të marrë ushtrin time, dhe në ushtrin e ti kishte elefant. Dhe thot do të apushtoj Qabën, të shemba të shpinë arabëve, që i thonë shpia Zotit, e mos tjetë në bisi përfaqin e tokës shpia shenjt, dhe tembul i shenjt, përveç se Dhul Kulejsit. Dhe kështu bëri, unis në vitet 570 ka ndodhë mbas Krishtit si ngjarje, unis deri sa ka ardhur në Mina, në një lugin që edhe sot e kësaj dite dihet se kush është ajo lugin, dhe aty ka fushuar banorët e Mekës, ku kishin marrë vesh se çfarë ka ndodhur, për herë të parë bëri fjalë që arabët përballeshin me një ushtri që kishte në përbërjen e saj elefant. Është e habitshme, nuk kishin parë ato ndonjëherë një gjë të tillë. Atëherë vendosën që të largohen nga Mekka në malet e Mekës, se nuk përballonin dot një ushtri të tillë. Dhe rrugës për në Mekë ky çfarë gjente e konfiskonte. Dhe ndër të tjerat kishte konfiskuar delet e Ebu Talibit, e gjyshit pejgamberit sasë Abdul Muttalibit. Kur arrin afër Mekës i shkon Abdul Muttalibit dhe i thot, un kam marrë thot të kërkoj për delet. I tha, kjo unë kujtova tha se ka ardhë për Qabën. Kush është më e rëndësishme për ty, tha, Qabja apo delet? Tha, Qabja. Atëherë tha, pse si ndërmjetëson që mos shem Qabën për kërko delet? Tha, unë jam zoti i deleve, ndërsa Qabja ka zotin e vetë. Unë i dalë mbrojtje deleve të mija, e zotit do t'i dalë mbrojtje shpiz vetë. I tha, i mirë meri delet. I mori delet të u largu. Dhe banorët e Mekës atë dit, në malet e Mekës të u lutë Allahun. Dhe e sa arritën të klugina, që edhe sot e kësaj dhjetë se kur është ajo lugin, vendosin në kryet të ushtri, në kryet të elefantve, një elefant që quhej Mahmud. Kështu e kishte emrin, elefanti. Dhe në momentin që elefanti drejtohej në të gjitha anët e horizontit, vraponte. Dhe kur drejtohej nga Qabja, se me elefant doqin të ashemin Qabën, a i ulej dhe slëvizte. Tentuan, e pandë se me elefantin më nuk bëhej, dhe vendosën të nisen vetë. Dhe në momentin që tentojnë të nisen, disa zogj nga qielli vinë me gurë, të gatuar dhe të përgatitur nga zjarri i xhehenemit, dhe i godasin njerëzit, dhe i shponin ashtu siç ndodh me fletat e pemës, masi kanë rënë në tokë dhe fillojnë të hahen ose fillojnë të kalben. Dhe ka shpëtuar për i tyre vetëm një person, i cili shkoj një men, dhe të regoj se qëfar ka ndodhë,
dha i vdiq atje pastaj. Nësa banorët e Mekës u kthyen në Mekë dhe një vit më pas ngjarje ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye thot Zoti: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" I thot: "A nuk e ke parë ti çfarë bëri Zoti me pronarët e elefantit?" Po ku e pije pa Muhamedit, ose Muhamedi ka lind një vit më pas ngjarje? Kanë thënë, kuptimi ishte, a nuk e ke dëgjuar, as të kara në vesh, a nuk ta kanë thënë, a nuk e ke mësuar, pra nuk është kusht, a nuk e ke parë me kuptimi që ta kesh pa me sy, sepse shikimi është edhe me zemër, pra me kuptimin e informacionit.